Pas rikonstruksionit të çerdheve dhe kopshteve në Tiranë, bashkia ka vjuar me konviktet. Kësaj radhe janë ambientet të shkollës ekonomike që janë vënë në dispozicion të nxënësve të kryeqytetit me kushte më të mira. Qëllimi i bashkisë është lirimi këtyre ambienteve nga njerëzit në nevojë dhe kthimi i tyre tek nxënësit. Nuk mund kemi më konvikte të uzurpuara, do thotë që ne nuk mund bëjmë ndërhyrje dhe zaptime të terreneve publike. Do të thotë që çdo kush duhet të ketë shansin të shkëlqejë jetë. Dhe nëse dikush që vjen nga provinca ose nga fshatat e thellë Tiranës apo nga një qytet tjetër, ne i themi që ky shans ty të mohohet të kesh një garë të suksesshme në jetë, sepse ne nuk të akomodojmë dot në konvikt sepse ti kemi zaptuar. Unë besoj që kjo është fyse për të ardhmen që duam ndërtojmë. Paralelisht me këtë investim, kryetari i bashkisë Velia i tha se do të mbështesë me kredi të butë familjet që ishin strehuar në konvikte. Bashkia e Tiranës do të vazhdojë me skemat e veta të banesave sociale, të bonusit të qeras, të qendrës emergjencave për strehim dhe duke filluar nga viti tjetër edhe të kredive të buta që pavarësisht sepse mund të jenë bllokuar në nivel ministrie apo qendror, Bashkia e Tiranës me financat e veta do të çlirojë kredit buta në bashkëpunim me bankat që kushdo realisht ka nevojë për strehim, ta ketë mundësinë për strehim. Që në fillimin e punës së tij Bashkia e Tiranës ka patur në fokus të saj përmirësimin e kushteve për fëmijët dhe nxënësit.